Sot është sot, por nesër do të jetë dje. Krejt kjo një lojë azartin mes dy pikash, prej ati ku thuhet nis, mos i yll fati, e derin për vlakje meteori apo si thuhet vdekje. I numëroj minutat, orët, vitet, me barë plagësh me mekatet e shpirtit që është pak i jago, pak diçka tjetër. Me shojnë të huaj, në Paris, Londër, Berlin, e unë djem shqiptar, i thjesht shqiptar, ndaj mund të shqiptoj një u, një që, e një këtë fort, e peshta ngris gjithë botën me tenor. Jeni të verë për zotërinj, jeni të shurë dhe razonja, këmbana po bie tërë së është zënë kjo botë. Monologu i eshtur me i forë se çdo polilog. S'ka dyshim se sot do të jetë dje në nesër, e nesër do të bëhet sot, e do të vazhdojnë komentet për shqiptarët që do të vinë pas meje. Unë do të flej qetë, e do të mjaftohen po të thonë erdhin nga Kosova. Të fortë kishte një bariton, një zëng nga malet e Drenicës, nga treva e shqiptarisë. O njerëz të mirë, o njerëz të lirë, si duket nuk po me njeni, more si duket nuk po ju kujtohem. Unë jam ai që dikur me quanit luftetar, ndërsa tani me thërresni të shmor. Mos me harroni, jam biri juaj, jam vëllai juaj. Si që po e shini kam shumë plag, por dhëmbje nuk ndjej. Kalova një rrugë të gjatë, erdha nga bota për te i varrit, me porosin e vetë komandantit. Pikrisht këtu sot, me dërgoj komandanti legjendar Adem Jashari. Erdha t'ju haroj fitoren.